Familjarët e Visar Behramit që vdiq në vendin e punës thonë se denin qaj po përbalej me kushtet të vështira të punës dhe se paguhej shumë pak. Nëna Visarit Azeminja tregoi për momentet e fundit kur ajo e përcolli djalin e saj për në punë. Në jam nëna Visarit. Visarit jo shku në punë, unë e kum përcijëm, unë ka thonë ditën e mirë u shku në punë. Edhe ka hyrë atë të akshomit lojme që të tu i këqyrë në dy dhe qajirja. Edhe sigur nuk ishëm që ajë, po i kishë pado ai shefi dhe i kishë që anë dhe anë. Edhe kur thanë jënë një, u me jetë atë me anë anë dhejë, nuk po më jenë zirën të ju në ikë. Madja e tregon se djali saj i ishte ankuar edhe për kushtet jo të mira të punës dhe që paguhej shumë pak. As ka po sigurim, as gjëndhje. Ka 10 euro ka paguhe, 2 euro me anëzija ka dhirë, ka thonë për një pacet duhen 2 euro dhe jetë për familje. As sigurim, as gjëndhje, gjëndhje. E ashtu nuk bënë me të rajerën. Duhet që të me rajt fitimin për vete e 3 vjet me rënues bënë. Edhe familjarët e tjerë ishin në dieni se Visari po punonte pa kontratë në këtë vend të punës. Davdin Behrami, djali i Agjës, kërkoi që ligji të merret me këtë rast. Po, ai nuk ka qenë me kontratë pune, ka qenë punëtori përkohshëm aty, në atë vendin ku ka mbetë. Pri policisë nuk kemë momentalisht kurrë gjë. Kreç ka kemë pri prokurorisë që ai është ko arrest personi përgjegjës dhe po presim, nuk kemë kur gjonë, momentalisht nuk kemë. Nuk kemi pos, ndështë asë kohë dhe mundësi me konë shumë të interesun për shkak të fluksit njerëzve që kanë ordu. Po e një prënorin personalisht, e një prënorin. Nuk kom të keqë, nuk kemë të keqë familjarisht kur gjonë me to, ju vetëm që nuk kemë të keqë, po besoj që asaj nuk ka qenë, po ja që i kanë dohë dhe atina i kanë dohë. Ajë sigurisht që do të balafaqohet me ligjin për shkak mos respektimit ligjit punës, por se aja që ka ndodhë nuk thejat. E pikërisht familja Behrami e la në dorën e ligjit këtë qështje. Ata në momentin kur edhe i dhanë lamtumirën e fundit djalit të tyre Visarit, ishtrin dorën e pajtimit familjes Hajrize, në pronsinë së cilës ishte edhe kompania për të cilën punonte tashmë ndjere. Tja lyp halalin familje Hajrizi, familjes Behrami, dhe kështu që tjetë edhe Allahu i madhruar i knaqur me neve në këtë rast, e pse jo dhe na pa për cilëm nështë edhe me lot piklimi, Allahu na pajtuft, ne kompenzuft këtë humbje me të mirë, ja Rabbi.